Në stacionin e policisë sot patën dy vizitorë të rrallë, të cilët janë ftuar për t'u falënderuar nga organet policore për një vepër humane që kanë bërë para disa ditëve. Adonis Gashi bashkë me vëllahun e tij kishin gjetur një portofol të humbur me disa para dhe dokumente me rëndësi, sipas pronarit të cilën e sollën menjëherë në policinë e Ferizaj. Ndërkaq policia, duke u lumtuar, e gjeti edhe pronarin e portofolit, me që rast i kthehu paratë dhe dokumentet. Në këtë takim që u bajt në para ditën e sotme në stacionin policor u dhanë detaje rreth kësaj çështje. Mund ka hupën portofoli, tolla nuk kanë qenë, kumë ditë, sa shumë, një afër 7 euro, po kanë qenë vlerë dokumentat, i kanë djetë fëmija, i kanë dorzu në polici, është shumë gjest human, i falenderoj edhe këta djemë shumë, puna të dokumentat ka qenë, mi kanë dorzu në polici, as 10-15 minuta me njëherën e kumarën polici, kumarën, i falenderoj shumë, edhe policinë e Kosovës, edhe këta djemët. Jëmë kanë të shku në qytetë, edhe më rastishëm kanë shku sytë, e kumë po në trotuar ku lejten, e kumarë, e kumë këshyrë, mësë është ku lejten e kujna ofër atës, e atë e kam shpinë, edhe e kumë këshyrë që nuk e një personin, edhe kumë lajmëruar direkt në polici. Mendimin e policëve tani e kemi gjetur, kë s'ka vënuar shumë dhe ka ardhë, edhe rosti 3 minuta, 5 dhe në 5, këm prej, këm menuk që është atë ofër, thash vje 5 e kështë këqyra, vëdhe, po nuk ka ardhë kërkësh, edhe jem kom e vlojnë tem, edhe këna vendus me pru në polici, edhe me lajmërum rosti. E në policinë e Ferizaj, këtë gjest të rrallë e vlerësojnë mjaft human për të krijuar një vëmendje të shtuar. Sipas Agim Gashit, zëdhënës i policisë në rajonin e Ferizaj, ky nuk është rasti vetëm i kësaj natyre. Kohëve të fundit ka pasur disa raste të tilla dhe qytetarët Ferizajas janë duke u treguar human në bashkëpunim me policinë. Shpresojmë se këtë shembull ta ndjekim të gjithë dhe në këtë mënyrë të arrijmë që gjërat e humbura të dorzohen tek pronari. Ka ndodhur disa raste ku qytetarët kanë gjetur portofolat me dokumente me të holla dhe fal nga dëshmërisë të tyre dhe humanitetit të tyre, ata personat të cilët i kanë gjetur kanë ardhur dhe kanë raportuar në polici. Prandaj, kohës dhe fundit tash është ky rasti i tretë në rana këtyne dy muajve. Dhe besoj që edhe në të ardhmen do të vazhdojnë me këtë rast. Kohëve të fundit, qytetarët Ferizajas janë treguar të vëmendshëm që portofolet e humbura t'i dorzojnë në policinë e këtushme e me që rast e kanë lehtësuar edhe punën e policëve. Ndërkaq, shembuj të tillë duhet t'i ndjekim edhe në të armën ata që gjejnë para e dokumentet të humbura kudo.